dashuria vëllazërore. Lidhja vëllazërore është një lidhje emocionale e fuqishme. Individi, para se të bëhet pjesë e shoqërisë dhe të ndërtojë marrëdhënie të tjera njerëzore, personin më të afërt, ka atë të familjes, vëllain ose motrën, të cilët i kanë mbajtur një njëjti bark dhe kanë pirë të njëjtin gji. Një marrëdhënie e fortë mes vëllezërve është burim qetësie dhe sigurie. Njësoj siç ishte ajo mes Musait alayhis salam dhe Harunit alayhis salam. Aty hasin dëshirën për të bërë vëllain pjesëtar në shpërblim dhe mirësi. Në historinë e tyre, shohim që Musai alayhis salam i pranon veçori dalluese dhe karakteristike të vëllait të tij. Nga dashuria dhe vlerësimi që kishte për të vëllain, ai i kërkon Zotit që ta bëjë vëllain e tij pjesë të misionit hyjnor. Musai tha: "O Zoti im, zgjeroma krahërorin tim, lehtësoma punën time, dhe zgjidh mënyrën e gjuhësime, që ata të kuptojnë fjalën time. Më jep një ndihmës nga familja ime, Harunin, vëllain tim. Ma rrit fuqinë përmjet atij dhe bëma ortak në punën time, që të thurim shumë lafte për ty e të përmendim ty vazhdimisht."